këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Ndalimi i pirjes së duhanit është tepër i vështirë, por ju mund ta bëni shumë më të lehtë procesin, duke mësuar më shumë për hapat në të cilat kalon trupi juaj gjatë lënies së duhanit. Ju do të keni një mundësi të mirë për të mësuar veten me ajrin e pasur dhe të largoni atë ngatymi. Lajmi i mirë është se përfitimet për shëndetit fillojnë 20 minuta pas lënies së duhanit. Trupi juaj fillon të përjetojë simptomat e para të tërheqjes ndaj nikotinës, të tillat si dëshirat për Orex. Po ashtu largoni ankthin tuaj. Shumë njerëz nuk e kuptojnë se nikotina largohet plotësisht nga trupi brenda 72 orësh nga cigaria e fundit që është konsumuar. Lajmi i keq është se dëshira për të konsumuar është shumë e fortë në këtë periudhë kohore. Një nga gjërat që duhet të dini është se dëshira për të pirë cigare është e njëjtë me ndjesinë e të qenit i uritur. Kjo është arsyeja pse shumë njerëz shtojnë në peshë pasi lën duhanin, pasi han për të shmangur dëshirën ndaj nikotinës. Fakti që nikotina është larguar nga trupi juaj ul mundësitë të pasurit dhe mbjekoke apo të përzierë. Të gjitha simptomat që po përjetoni janë efekti mendjes. Kjo nuk i bën më të lehta për t'u kapërcyer, por duhet të arrini paqen brenda vetes dhe të përdorni forcën dhe motivimin për të shkuar drejt qëllimit që i keni vendosur vetes. Rreth 2 javë pasi keni lënë pirjen e duhanit, do të vini re se disa aktivitete të përditshmërisë janë më të lehta për të bërë. Nuk do të lodheni aq sa më parë kur ngjisni shkallët e pallatit. Funksionet normale të mushkërive përmirësohen 14 ditë pas lënies së duhanit. Shumica e simptomave kanë tendencë të zhduken rreth 2 javë gjysmë pas ndërprerjes së duhanit. Kjo do të thotë se dëshirat që duhet i frenonit tashmë janë më pak të shpeshta, ajse nuk do të kërkoni më paketën më të afërt për ta konsumuar. Por duhet thënë se edhe pse trupit tuaj i duhet më pak kohë, mendjes i duhet shumë për të çliruar nga varësia dhe ju mund të quheni zyrtarisht të pastër pas 3 javësh. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.